hapdritarët të atë mundës, ruaju nga mediat, mos ki fri po bëj shumë kujdes për çdo shenjë në 27. Për qaf nga lartë. Të më lajduar shpesh, mos lëviz nga shpia për qef, hapdritarët të atë mundës, ruaju nga mediat, mos ki fri po bëj shumë kujdes për çdo shenjë në 27. Për qaf nga lartë.